Mesazhi im është të kemë fat dhe sukses në jetë. Dhe kjo bukurinë natyrore që ka dhënë natyra dhe prindit e tyre të gëshetohet gjithzakonisht dhe me bukurinë shpirtërore dhe inteligjencën rinore, dhe së bashku të bëjnë atë që ne quajmë sinergji në jetën e tyre të ardhshme, për të bërë profesionistë të jashtëzakonshëm për Shqipërinë tonë të dashur. Miss Sirena e detit është vajza me numrin 9. Princi i detit, djali me numrin 18. Marim dhe kupën. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve. Edhe ndihem mirë që sot jeni prezent në këtë event që fillimisht është shpërfillur, është paragjykuar, po ne treguam që me një punë spartane arritëm që mas 14 vjetësh të jemi këtu ku jemi. Një duar trokitje edhe për këto konkurent që vinë nga zonat më të thella dhe nuk e hiperbolizoj, po tre prej tyre nuk ishin ardhur asnjëherë në Durrës. Më besoni, ky event në rrugtimin e tij të 14 nuk e ka pasur të lehtë. Këtë vit unë dua të falenderojmë të gjithë donatorët, të cilët i përshëndetëm dhe i evidentuam këtu, kudo, me milimetra, ka edhe pak subjektivizëm. Në shkëlqimin e dritave, Ylberi është i malmiqëm. Atëherë, më lejoni që t'ju prezantoj Miss Plazhi 2018, vajza nga Divjaka me numër 17, Angela Gjoka. Ah, mordjali, sa puna ke hapur, mordjali. Djali nga Patosi me numër 14, Melsi Bani. Është këtyre godinave kaq të bukura që tashmë po ndërtohen në gjithë bregjetin shqiptar. Edhe për këtë gjë rastin të falenderoj edhe grupin Ensembliu për këtë art edhe traditë që do të ngelet gjatë në historinë e Shqipërisë që ka sjell në bregjetin ton. Ka shumë njerëz të bukur, ka të gjithë tatërinë dhe të reja që janë realisht shumë të bukur dhe do ta prezantojnë ndenjësisht turizmin shqiptar, jo vetëm me bukurinë e tyre, por me shpirt dhe me mendje. Po nis nga djale. Mister Turizmi 2018 është numri 10, Bajram Bega.
kënaqësin që në emër të Kolegjit Universitar Luarasi, Ministri i Turizmit t'i ofrohet një bursë e plot. Do t'jetë një kënaqësi e madhe për ne, që ajo godinë e bukur e Luarasit do të marrë bukuria akoma më shumë nga këtë djalë dhe ajo vajzë që do na vi. Kënaqësi e madhe. Urime dhe suksese. Miss Turizmi 2018 është numri 16. Claudia Sula. Me një bursë studimi nga Kolegji Universitar Luarasi. Mirë vini. Urime suksese.